Qof lefduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndesim përzemërsisht nga ambientet e shejtërorës së Zojës Sinagore këtu në Letnicë. Siç po e vreni, këtu jemi mbledhur së bashku me disa prej vullnetarëve dhe bashkëpunëtorëve të Radio Son. Jemi mbledhur për të tërhequr pak shpirtërisht, në kuptimin që ta ripërthrim jetën tonë shpirtërore. Kemi nevojë që të takohemi me Zotin, të kthehemi burimeve, aty ku mund të pijmë dhe të marrim freski, gjallëri për jetën tonë, për misionin tonë që kemi. Në këtë ecje shpirtërore, dëshiroj ta falenderoj edhe bashkëpunëtorin tonë, Zotrin Ded Palokajn, i cili do të na përcjellë, shoqëroj me lutjet e tija, me sugjerimet, me nxitjet, fjalët nxitëse të tija, gjatë këtyre 2-3 ditëve që do të qëndrojmë këtu në Letnicë. Do të lusim edhe për ju, po e fillojmë edhe këtë ecje nëpërmjet meditimit, reflektimit të përbashkët, por edhe nëpërmjet këngëve që i kemi përgatitur këtu së bashku me Arbreshën, e cila do të na udhëheqë sa i përket edhe anës muzikore, kështu që ta bëjmë një lloj kombinimi të bukur, një lloj harmonie mes asaj shka na thot mendja, reflektimit, por edhe në përmjet muzikës dëshirojmë të japim me nder e lavdë Zotit, por edhe ta përgadisim mendjen në mënyrë që të na flet shpirti i Zotit. Zotri Ded, të falenderoj edhe njëherë që ke gjetë kohë dhe dëshiron së bashku me ne të na thuash fjalë zemre, fjalë të frymzuara nga shpirti i Zotit. Nesër do të fillojmë edhe nënditshin kushtuar rshajve, zbritjes së shpirtit të shenjtë mbi apostuj, por dëshirojmë që dhe ne ta përjetojmë fuqinë e Zotit, e që është shpirti i mirë. E dhash Zotit që në përmjet takimit ton, këto meditime të na prekin edhe mendjen, por edhe zemrën, mirë që ta përjetojmë se ka ndodhë diçka në jetën ton, një ndryshim pozitiv, se jemi afruar më shumë të Zotit dhe të njëri tjetri. Po fillojmë me këngën. Mă-nricioi, așa eu te-l-e.
Përshëndetje gjithë juve këtu që jeni të pranishëm, vëllëtarë të Radio Marisë e Kosovës, njëkohësisht edhe gjithë dëgjuesit e Radio Marisë e Kosovës i përshëndes përzemërsisht, si zakonisht, me përshëndetjen e bukur qoftë lëvduar Jezu Krishti. Një këngë e bukur, gati një lutje madhe se diher, një lutje, fillojmë ripërtritjen shpirtërore, fillojmë me temën ungjillizimit, por para se të fillojmë unë kisha ftuar gjithë juve që jeni këtu për një përthellim personal. Ne mund të lutemi tërë ditën, të zgjidhim këtë lutje apo atë lutje, secila më mirë se tjetra, por nëse nuk kemi hinë zemër, e kemi cituar bukur, por lutja i përket sferës së zemrës. Në realitet, këtë aktiviteti i jetës sonë, këtu si besimtar për ju dëgjues të Radio Marisë e Kosovës, ka të bëj me zemrën tonë, ka të bëj me jetën tonë personale, ka të bëj me brendin tonë. Për këtë arsye, lutja është dimenzioni më i rëndësishëm, edhe nëse lutja nuk na zgjon neve, s'kemi bazë zgjonë. Na kemi recitu bukur, kemi shprehur atmosferë të jashtme, por atmosfera më e bukur është brenda nesh. Atje duhet ta krijojmë ne. Aty ku është shpirti, shajt. Për këtë arsye, kjo është fjala për ripërtritjen shpirtërore, ose, si që qënë kisha, ungjillizimi i ri, ose riungjillizimi. Pse riungjillizimi? Konsiderohet se besimtarët që vinë kish duhet të reungjillizohen, ta përjetojnë Krishtin, ta përjetojnë praninë e shpirtit shajt në zemën e vetë. Në realitet, asë gjësë mund të bëjmë pa shpirtin shajtë. Mund të aktivizojmë, ku vëdi që farë aktivitetet, bëjmë një pështypet jashtme, por pa shpirtin shajtë, ama një hapë nuk mund të bëjmë për para. Për këtë asy është, që është ja kyqe, imi non që nërshajve, po fillojmë nesër, është shpirti shajtë. Ajo është protagonisti, shpirti shajtë është ungjillizuesi, nuk jam une, askush për nesh, nëse shpirti shajt nuk ungjillizon, ne s'kim bo ungjillizim, s'ka ungjillizim, s'ka lajmë të gëzushëm, prej këtë mendja, prej këtë arsio, por nuk o prej këtë zemra. Prej këtë arsio, shpirti shajt është ungjillizusi më i mirë. Ungjillizusi par ishte Jezusi, a i shkonte prej fshatit në fshat. Sillte lajmin e gëzushëm mbretërisë qellore, lajmin e gëzushëm, a dini çka do thotë kjo? A ka dikush nga ju këtu që dëshiron të jetë i gëzueshëm? Le ta ngrit dorën, a ka dikush, a ka kundër? Ja, do se ka ngrit dorën, të përmbajtur nuk ka. Pse është e rëndësishme kjo? Nëse ne nuk përcaktohem për Zotin e si është gëzim, atë kemi me mirë deprimum, kemi bëti atmosferë të jashtë me kështu, për nuk është aja shka duhet se gëzimi vërtet, prania vërtet, fillon zemrën tonë, shpirtin tonë, e këtë banë shpirtin shajtë. Kur jemi me Zotin, shpirtin shajtë, gjithërt jemi të gëzushëm, nuk jemi të priklushëm, nuk jemi të lodhën, të raskapitur, nuk jemi ftyrën, ku me ditë, të mërzisme, për e kemi një ftyrë të re, një ftyrë shpirtërore, një ftyrë këtë branshme, nga e cila borën shpirtin shajtë. Kur thomi ripërtritje shpirtërore, për shërë kemi majtë këto, në Radio Marije, pas të në vendet tjera, dhe i sa natyra, kjo natyre bukrë këto në letnicë, është të mrekullushme, ripërtritjet vetë vetiu, ripërtritjet bota bimore, bota shtazore, ripërtritjet me dhe ne biologikisht, ndrojmë që lizat e organizmi tonë, nuk jënë njëjta ma, ato që ka qenë para një ore, dy, nuk jënë ma, me miliarda, miliarda, gjdo sekund, gjdo minut, në ndryshojnë mana nesh, e ne nuk imi të dishëm, nuk i shofim bëndin tonë. Kurse, sferën shpirtërore, nuk ndodhë ripërtritja pa desht unë, pa desht ti, s'ka ripërtritje. Oshtë monotoni, oshtë lodhje, oshtë depresion i mrenshëm, që dhe mos
pas këtyne dy vite Kosovë, pandemie, pastaj lufta që ndodhi në Kosovë, njerëzit janë të frustruar në brendinë e vet. Njerëzit pothuajse nuk dinë çka gëzimi shpirtëror. Për këtë arsye na duhet ripërtritja shpirtërore, sidomos që jeni tri, moshën më tre, më të bukur, ju duhet faktikisht duhet të gjithë. Por a dini kush është më i ripërtrim shpirtërisht? Edhe s'o mosha e vjetër, unë ndi vetën moshën shumë të re. Jo fizikisht, po shpirtërisht. Pse? Për ditë ripërtrim. Për ditë jemi bosqeshur me Jezusin. Për ditë gëzohem me Jezusin. Pse është në jetën time? Pse është shpirti i shenjtë këtu? Po mos të ishte shpirti i shenjtë, mos të ishte këtu me ju. Ja, kurse si. Kjo bëhet me vullnetin tonë. E dyta, duke njohur juve si staf këtu që punojmë bashkë në përgjithësi, të gjithë pagëzuar, ne kemi marrë shpirtin shenjtë në pagëzim. Por, kur ke qenë vogël, s'kemi ditur, kanë folë ku marrë në vend ne dhe kanë garantuar që do të shkojmë rrugës ti, jemi rritë me krezmimin, kemi marrë këtë kapacitetin hyënor dhe ratat, edhe kemi shku matë nivel, kemi hynë botë. Edhe njerëzit nuk i shofin frytët e krezmimit të ne. Normalisht si reagojnë, thëtë kërini, shka ju shka në kishka bani këto. O marrë një thesar jesë zakonshëm krezmim. Kur unë kam zbuluar një jetën time gjatë studimeve në Zagreb, më kanë dimu me shtarë të logë, pandimin e ti në s'kisha mëjtë e bajnë një hapë. Por, kur kam fillu të kuptoj shka unë kam marrë në pagëzimin tim, në kishën e Zllokuçanit, ku jem edhe krezmuar, s'kam qenë i përgatitur atë të gjenerat time, nuk dija kom ditë, a ty në më kanë krezmu, por më ka desh të aplecoj këtë në studime. Dhe në atë periud të studimeve, pas i kam lexu në gjilin, pas shumë studime, analizave, bisedën e meshtarë, pas taj pas i jemi rëfyë, më kanë hapë dera, e parajsis, dera e Zokrishtit, kam qenë njëri më i lumë, thënë, në atë kohë, pa dhe sot jam më i lumë, thënë. A në ju të lumë, thënë? A, kjo, po, diçka s'po më pëlqenë bashka, jo, po, do të bëmi të lumëtën. Unë jam i bindur, na kur të këthemi për Prishtinë, kemi qenë më të lumëtën në Prishtinë. Jam shumë i bindur, e din nga përvojat e ripërtritë e shpirëtrore në Prishtinë. Dhe pas një periude, kërë kam pa vetën që jam i zhytën më kate, jam i shkëputër nga kisha, mendimin e meshtarve, duke lexuar shkrimin që e tësin, kush është ky vëlla që premton një jetë e re, dhe një periude, kur bashkë me meshtarin, duhet kërkojmë shpirtin shenjtë. Po. Edhe kjo po duka, unë thashë, po në hapin e parë, unë do hapim katë, ta shka lëp, koma zoti. Kur lexoj vepra të apostëve, duhet të mbushin me shpirtin shenjtë. Edhe isha ndër të parët aty, s'pari, u thesi bashkësis është mbush me shpirtin shenjtë, me karizmat, a i ka shpërthy i pari. Edhe më thëtë mund, kur këthejmë pas një pushimi tre javorë me lindin e tina, këthejmë, thëtë, dhe tani ti e në rrenë. Ku në rrenë, që ka ka me ndodhë më ta shumë, isha në prejtje, isha në entuziazm prejtje në shpirti të shenjtë, kisha lënë botën e vjetër, botën e mëkatit, s'kish mohë, isha dhe në fond, isha rëfi, isha lëhoda të tjetën e vjetër. Pas te i katër dite, adhe në gëjtën më nxesë, o, Jezus, kështë në dhush kemi në shenjtë shumë mirë këto të apostit, edhe unë e dhush shpirti në shenjtë, lutemi Jezus, shkojmë bibliotekë, marë libet me veti, shkojmë ramën salë dhe madhe, edhe fillon ligjërata, filloj meditimi, kërë hynë meditim, dhe isha i prejkun për mena shpirtrisht, nga shpirti i shejt, doja të theja lutjen me fjallë të mija, gjuhën kratës, jo është që pasishin kratës, ta, zakonisht mendimet vinë pej këtuit, mu lutjen vinë pej këtuit, e kunde ta. Dhe tani unë ishë nume, ma pak adin isha shqiptarë mesin e gjithë kratë, të do mu shtërëngu une, bë, për më dalin mu fjallë shtu, u, sa to, kërështu, Jezus, ndimo. E verë, karë me shtari më ka vëtë dorën këj, tha, del pak për jashtë, dhe më dimaj se kuptaj situatën ti, me më dëkshin, për më pengujnë atë një, dësha me unë më konë vetën, i me përqafu Zotin shumë, Jezusin. Sa kom dalë për i sale, kom bëllë derën për një moment, si në ditë në rëshajve, shpirti shajtë, ju ka zbit, për ka vlu mëna me, sa ishte zbit në pakëzim, në krezmim, pakëzim, ka vlu mëna me për një moment, unë e dyshoj që e kanë morë apostit ma shumë. Pse Zotin nuk ndonë me masë, kur jep, jep krejt, mu më dha krejt shpirtin shajtë, mu nuk më dha pak. Mu më dha vetën e tretë të shajtë i së të ri,
Kër jam dal, në korridor, unë kam shpërthyrë në gjuhë të huja, të panjohura, lësë lale, i thënë ato, po tash është e njoftë, kemi bashkia karizmatike në Prishtinë, punon që 40 vjetë të dhe në përvende tjera, është në kishën e njoftë, kër jam dal në korridor, jam dal për korridor, një 20 metra ka qenë, më këthyme njën të majtë, ka qenë një meshtarë, kër kam shku drejtë zyres tina, më duke më kalun të majtë, a i ka qenë gazetar Glas Koncila, ma ka një zonin të bërtitë në kështu, dhe ka hapë derën, me siguri ka thonë kjo paska livrit që kjo s'ko kanë regullë, që në të bërtitë durë për pjetë kështu. Kam ndalë në kopsht, a kon kopsht i motrave Shëndinqensit, nuk di, nuk ka gzim, nuk ka lumë të ri matë modhe, këjtë botë më thonë që, falim ndetë, nuk më duhet botë, a mu më duhet që kjo. Gzim, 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 dysha mi thonë, zotë, mjafë më bërë, bolë që u shpërtheva, nuk isha unë kapacitet, nuk isha fazigolti. Dysha mi thonë, o, zotë, mjafë më së shpërtheva për gzimit. Qëfar gzimi dalë në aty në kuapsh një 15 minuta. Dratën e gjuha, nuk harrohet kjo, shpesh e dëshmaj këta. Aty kështë e përfundu takimi, edhe vjen një cimeri imi që bëna ishim bëhë konvekt, edhe ta kërjenu një për gzimit e përqafaj, A i më thëtë, s'ke shumë se ka shpirë të shetë, më të kështu të më konë në serios të ashtë, pa i përqavoj, mi dhe në odë, që më rëti, që u pisë dek një po pranoj edhe ti më se u shka po pranë këtu, a i vone ka pranu këtu, hinë salë, dhe tani, a i vanqi që i mu pëmë provokon, a, këta, që fa gjuë fleti, pa ka konë shumë më rështi këtu, unë në vend që ti përgjigjëm kreatisht, i thamë, ba, di shka dhurë në gjurë në hudhë, o, zotë, për regjurë në Shqipja të Kroate, po nuk ishtë ajo, fërtet, shkojnë konvekt, matë që merin, Edhe më nxisi, aj ka pas një veti si bike, flajke, gërhatke. Që unë në nga dalë, vesha, dalë në terasë, dekteri me gjepë, notën e parë që kam bo, deri në mëngjes kam nejtë me Jezusin, kur se jarë e ta. Sot, falim të eftë. Thank you.
ishte lindja e parë shpirtërore, ishin rëshajet e para në jetën time. Rëshajet në kishë festohen një herë në vit. Mirë por du të kemi rëshajet e përditshme. Nuk ka vetëm një herë në vit më mush me shpirtin shajt. Unë i kam të përditshme. Për ditë komunikoj me Jezusin. Edhe e për shpirtin shajt, shka me bo. Para se marë këndej, kam pyt, shpirti shajt, frimë zot, shka du të bajonën? Pas pa e dishka pa lidhe, as në fund fundit, nuk është të detyra imja, nështë ta por, e nisi detyrushme, me au sjell këtë begati që ma ka dhonë Jezusi. Kë nuk unë risi vetëm të une, po kjo është një kishën tonë katolike. Për këtë asyje, në këtë mënyrë, unë kam dzirë biletën pra mëshim, kam siguru, për tjetë, se kam vullose, duhet punoj këtë jetën, deja ditë kur t'hy atje, por kjo linje nuk harrohet, gjithë e përshkujnë t'ja zakonshme, këtë mbushje, këtë prekje të shpirtit shajt, këtë që shme e qujtë shëndritje, keni pa kur është vrant, para se të bje shi, murmuron, gjitha onë, për një moment e shef vetimin, vetimin gjitha onë, edhe nërësir, shef dritën. Kështu është në prana nesh. Të ndezet ajo drita e shpirtit shajt, si kur një shkëndi që e shofim natyrë, që e shëndrit e rësiren, ashtu është brenda jetët. Këtë ndryshon jetëa jonë. Ma këtë edhe koncepti punës ndryshon. Jam 100% i sigur. Çdo sen fillon nga këtu atër. Atër mund për mu nuk më rëndësi si ka me thonë i lutje. Për mu është rëndësishme, për nuk e vej shumë veshin të fjalla. Sa të zemra. Zemra në piti e fjalla. Fjalla, fjalla. E mund e verera, njësë harrojnë fjallë. Ska më fjallë. Por në pytje, nështë të përqendrohemi shumë tek fjala, që ka me thonë kështu, që ka me lexue, e këtë dhe mendje, mendje nështë tek fjala, jo tek shpirti shenjt, tek Jezusi, i cilë këtu, të une, është në ty. Jezusi është këtu, për nështë së kështë pas kuptim marrë këtu. Shpirti shenjt është këtu. Dikush nëse nuk është i pak zumë të përpanon, do ishim e ta. Por unë jam i shumë i bindu, që ne kemi me leviz bashkë këtu, pse kështu më kam mësu tjertë, kështu i kam dimu tjerve, tjetë, kështu i dimu një një tjetit, dhe kjo përhapet, në kishke duhet më dalë pa tjetër, dhe i saj përket ty në levizeve, karizmatike në kishë, në kaluar në historike, në mesjetë, kanë qenë të mbyllura me në kuvendeve, aty këtu në përshajtër i kemi pa këto, Shën Frauna, Shën Dominiku, e shumë shajtë i tjerë, një numë shumë i madhë, i kanë postu karizme për e konë në kuvend, tash pas koncili ditë Vatikanit, fillon një epokë e re. Kur thomi epoka e re, ka fillu se zakonisht epoka e re, fillon historia e fshok, shekullin 19, 20 është historia re. Qka ka ndodhë historinë e re? Hajde të gëndi kush. Qka ka ndodhë? Ta shofim botën, ku është historia re? A është kjo historia re që përndodhë sot në botë? Jo, historia vjetër. E Adamit e Evës, Abelit e Kainit, të vëra me zveti. Kjo nuk është historia re. Me koncilin e dytë Vatikanit, fillon epoka e re në një mënyrë. Fillon me Krishtin, po këtu epoka e në këtë modernizim, kur kisha, karizmat, shpirti shajt, do në depërtojnë çdo qelizë, çdo antarë të bashkësisë. Jo të më klerin, që u thesh kishën, por çdo gjymë tyrë, si cilin besimtarë, dhe ka depërtuje, dhe është i praneshëm. E në kemi vetëm antarë të kishë, si e mi pak zu, po e mi gjymë tyrë, të gjalla trupit kishë, gjymë tyrë e gjallë. Nëse dikush është i vdekur, s'ka gjallëri. Nëse një qeliz ka vdekur mena trupit tim, këtë organizmi është i ngarkum, nuk funksionon si duhet për shka ka kësaj. E shka ndodhë të na shpeshere, në kish, kohën moderne, shumë kush vjen kish, njërë pasive. Unë jam lejë, unë i vrej, besimtarë, tamë, kur dalin për kishë. Shka dhe thot me qenë pasivitet edhe pa përjetë u Zotin. Dhe thot jetë si kur jënë si parazitit. Parazitit në organizëm jetojnë në kurriz të qelizave tjera që jënë shëndosha. Ata vetëm hanë. Parazitit vetëm hanë, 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 hanë. E kur që zbojnë njësë? Në gjajshëm me ne mund të ndodhë si edhe ne bëmi parazit. Vetëm hajmë kishë, vetëm ledhim, vetëm konsumohim sakramentet, shkonë shpi u kryjë tashmë. Ne, ditë dhe në tjetër u kryjë. E kjo nuk është jetë kësisoj. Jo, kjo është jetë parazite. Bëmi parazit duke ushqyë kopin e Krishtit, duke hangur ushqimin një një tjetrit, për edhe më kesh.
të ke morë ato të mirat e tjetët për vetë vetën tonë, për egoizmin tonë. Ne do të liromi pej parazitizmit e do të bëmi aktiv. Gjimëtyrët e kishe, se cilin detyrën e vetë, se cilin karizmin e vetë. Kisha është plët karizma. O, qëfar fëqie ke te onë, qëfar fëqie ka kisha, këjtë botën me leviz, dhe leviz botën kisha. Pse? E ka themelu Jezusi, e u dhe shpirti shajtë. Nuk u faktori njëri që ka me organizu, që ka një organizat ndërtimore, politike, ekonomike, jo. Nuk u si një agjension, por Krishti ka paramendu pej në fillim themelimit botës, me qenë dritë e botës. A imi dritë në, a imi dritë në familje në, a imi dritë ka një të shkojmë, a kemi një shpirti në shajtë? Po e kemi, i kemi, e dhe t'i përjetojmë të gjithë, a më bashkë të gjithë. Asë një s'ka më këthy për Prishtin, pa i marë karizmat e shpirtit shajtë. Pse jënë nevojshme për kishën. Shumica nuk e din. Pse? S'kanë dëgju. S'kanë dëgju në gjilin. Tri arsyet jënë pse nuk i kanë shumica karizmat e shpirtit shajtë. Karizma është dhërat, dhëratat e shpirtit shajtë. Ni, nuk i kanë pse nuk din. As kush s'ja ka spjegu. Dy, pse nuk besojnë. Askur si ka besu që dush me besue, se pa besim nuk hapen këto. Tre, pse nuk i dëshirojnë. Ka dhe të tilë, kam përvoj, nuk më duhet mu karizmat. Personit, ikëshi psilonis e njo. Mu më duhet dashuria, pekëshi, kësaj njerin, po si fletë kësi soj, edhe ngritur. Ty duhet dashuria, po edhe mu më duhet. Ne për dashurie tojmë. Por për të rritë dashuria në karizmat, karizmat në rrisin dashuri, atë në kënë më shumë rëndësi karizmat sa është dashuria. Sepse të gjitha këto në drejtojnë ka zhvillimi i dashuris. Pra, pa karizma, kisha nuk mund të ecë për para. Ajë si ngulfat karizmat, e ka denu vetën, e ka denu dhe bashkësin ku jetën aty. Ka pas raste kër njerëzit o deshtë kohë me kalu me koptu si nuk është mbyre mirë. Pra, karizmat me fjallin tonë popullore, mund t'i spjegojmë, jonë vegla pune. Pare me ndoni, bujku shkon narë me pënu, por si ka marë veglat me veti, që shdu me pënuaj. Studenti shkon fakultet, ka haru fletoren, ka haru telefonin, nështë asë në telefon shkojnë tash, ka haru gjithë, që si mure me pënuaj? Muzicienti dhe mi mësua muzikës, a si mure mi mësua muzikës pas instrumentin? Karizmat janë vegla, punë për me ndërtu kishën. Të gjithë janë për ndërtimin e kishën. Kjo është ka unë e kam. Që kam karizmat tjere me në shpirtit tim, që i shofë që janë zotë shpirtit qëtë, dhe kjo është dhërat. Kë nuk merit e himja, nuk meren karizmat që duen tash me majtë, ma gjirue, me bodi shka e këpenesa. Jo, kjo tjetër shka, kjo është sferë tjetër që duen me ba. Karizmat meren falës, pa gesë. A mund besoj dikur si epe dishka ka që modhe pa pagesë. Asë kënë qëtet nuk donë pa pagesë. Kur gjësë mirët, duhet me pagu. Këto mirën falas. Këtë mjeshtrija është me hapë zemën dhe me i pranu këto. Pra, këto tri dimenzione që nuk din, nuk besojnë dhe nuk i deshirojnë. Unë e besojnë që të gjithi deshirojnë. Êshtë në pali këto të spojnë lezëve që në më shumë ko, thotë deshironi, tentoni t'i keni karizmat e shpirtit shajtë, por mbi gjitha thotë që të profetizoni. E pasta dhe kënë e dërgonë të dashuria. Në fund, kapitullën 13, Korintasve thot, hinin e dashurisë, këjt i përmen të gjitha, po të dhe se profetizoje, nëse baj mrekulli i shërime këjt, asgjë nuk kanë vlerë nëse dashuri nuk kemi. Shefe, që shkon rruga, ma dhe i spjegon si jonë karizmat, dikuj i epen dhëratat e gjumve. Qëka është dhëratat gjumve, se edhe më kanë pyt disa kështu, në Radio Mari, po më kanë pyt edhe kështu. Ta spjegoj, pe i përvojës timje, por dhe pe i përvojës që ka kisha e kanë të tjërë. Dhërata e gjumëve, që e kanë të gjithë kanë me marë. Shka është aja? Aja është dhërata e shpirtit shajtë. Ne lutëme me fjalë, i thëjmë fjalë bukëra e citimit, ma të bukëra se e gjojmë, mirë, thë zoti, bukëri, i kishë prekë, i kile dzu mirë, këtë bukëra, mirë. Por vetëm shpirti shajtë dinë si mu lutë. Vetëm ajtë dinë mu ma zvullu zemen. Vetëm ajtë dinë me i dojtu atit, që unë nuk di. Kush o njeri, kush i e ti, po kush i e më në me komuniko me Zotin e paska ishen. Një qenje, vogël,
një insekt ashtu i kështu në tojza, dhe se mi një insekt mi shumë e vlerë para Zotit, kush është njeri me komuniku me Zotin e paska i shumë? Këtu ndërhin shpirti i shajtë, njërë të mbi natyrshme, anë i disa e përshku në është dhratë mistike, se nuk kuptohet, as nuk spjegohet. Unë se kuptaj, unë që para këtu një dhratën e gjumëve të huja, imë të ditë e kësa dhe. A dhratë për ndërtimin personal. Kur s'di më lutë më, më lodhen fjallë të Po zoti, ai më ke spjeguar shumë pse më ke lodhë, gjithë ditën ta të më spjeguar gjona, unë e di më mirë si ti thot. Po çel më zem. Atë ka kam përshtypje se lei predikojm zotit. Ti ja spjegu situatën bota kështu po vull, thot zoti, unë e di këtë sa ne. Mos më tregoni se ka lutë, unë zoti e din. Po çel më zemën tonë, zemën time që shkojmë bashkë atje ku duhet më shkuaj. E kjo tjetër. E kjo nuk komore citim. Kjo frymzim, kjo nxitje e shpirtit të shajt. Para mendoni çka bën shpirti i shajt. Kur apostit e marrin shpirtin, kur pranojnë ti të nërshajve, prej Palestine, Izrael, kalojnë, krejt oqeonin e dalin, në Itali, në Romë shkojnë, ati me predikun Ungjillin, kuj me shpirtin shajt, prej ati ti dërgon, dhe ati vdesin, shën pjetë dhe shën pali. Një rrugë të qudishme të shpirtin shajt. Ai dërgon ati kur njëri nuk ka menduar, unë s'ka menduar këta kem të me ju. Më pa të thonë dikush, para studimi ka lërgë zotë se s'du këtë punë. Po se kam banë, por shpirti i shtatët, hajtë shkojmë bashkë. Ti banu me mu, banu shok me mu, unë i kry punën. Ti s'ki nevojë shumë u brengos, his, ti përgatitë mirë, po unë i gjej fjallët më duhura, e kur dalin fjallët e shpirti të shajtë, e prejkin shpirti njërzorë. Pse shpirti njërzorë, askush nuk e njef, asni njeri, po shpirti shajtë. Askush, nuk mundi me fut njeri në kabinet, në laborator, e me dalë, po jatë mund, njeri është kështu, kështu, askush nuk e din. Në mund në aspektin biologik me bo operacione, me thonë që Liza, sa ka ka që levizet njërë, ka përë, por në aspektin shpirtëror nuk mundemi, pëse nuk është kompetence njëriut, është kompetence Zotit, pëse kemi shpirtin e Zotit. Zotit s'na ka dhonë një pjesë shpirtit vetë, hajde përja pakë, por në ka dhonë jetën, me jetu me ta, dhe një si pa shpirtit tonë, jetoj me Zotin, dhe mi përcaktu me jetu në amshim. Unë shpesh i thamë Zotit, Zot, musëm kurse, Pa ndërprej, thë, mosëm kurse, vetëm ty njëtën e pasosën. A ka gëzim më të madhë, kërë ti ma ti. Kërë ti shofim gjithë juve. Kërë shofim Don Shtjefin, o, Don Shtjefin, ka kemë bon letë njëtë. Kështu duhet, muj me, kërë thomi parajsi, që shë përshku më parajsin, për shambull, dishkat bukur, piktori me lulesja, dishkat ekstra si fjala, nuk ka fjala një zuar që kështë me spiku parajsin. Ku fillan parajsi? Këtu fillan parajsi. Njëtën time, njëtën tone, a është parajs? E do të shojmë gjatë ty në ditëve. Ku jeti? Dalish, Zotit vepron shpejt, Zotit nuk vënon. Zotit vepron aty për aty. Nuk lënë Zotit hajde disa pendesa ma vonë, shikoj shka me vonë me ty. Pse mi të ti? Për këtë arsye, kjo është saj për këtë karizme se gjumëve të huja. Kjo është dhratë që i morin gjithë, konsideroj si një ndër dhratët më të vogla. Po dhrota tjera për shumë profetizimi, shpjegimi, shtjellimi i gjumëve, shpjegon shumë pali, në me shumë kohë me lexu, njëni ka dhrotën e shërimit, tjetë i profetizimi, tjetë i mrekullive, tjetë i ata, tjetë i këta, tjetë i shtjellimi, shpjegimi i gjumëve. Thot, nëse nuk ka në bashkësi, t'ju i thot, person i cili nuk e shtjellën gjumën, thot, ma mi e mës folë dhrotën e gjumëve, se thot, dikush nuk kuptan dhe thot, s'ko ka në regullë kjo. Dhe, plësishme, ne kem pas, Antartë bashkësisë Flori Lauri që ka trajt i milut në ratën e gjuho, jo gjithë, dikush tjetër ka spjegu për me kuptu bashkësia, me kuptu shkon të thonë këj, edhe mu, thot nëse dënë mu lutë në ratën e gjuho, një, dy, ose tre, jo ma shumë, që ky tjetëri me i shtjelu, shka Zoti për i fletë bashkësisë, shka Zoti i fletë kishës. Zoti i fletë, Zoti kishës, o njerës, që shmo nuk i fletë Zoti kishës, Zoti i fletë për ditë, Zoti i kshilën për ditë. Zotin e udhëhesh dhe ditë, Zotin është me ne. Zotin donë këtë thesar, të shujmë, që s'ka fjallë që përshkruat shpirti i sajtë, të hapim, të qelim brena zemrës onë, edhe këtë, kërë fillojnë me levizë për mrena, qëllimi është bendia jonë, egoja jonë, zimësia jonë, trauma tona, dyshime tona, plak tona, dinë më konë pengesa, ka shumë pengesa këtu, sajtë për këtë lutis. Para se mu lutë, Gjithërat i preferojë dhe në bashkësit lutjes, me i hek pengesat. Cilat jonë pengesat? Jo një varkë pengesa. Miro mi ditë to. Pengesa parë, kur të vim të Jezusi, është pengesa e mëkatit të
pa penduar. E du, për shta duhet që të prema me bë analizë dhe shka kom bë nësot. E nesit me nxesh ka du më bë. Shpirti, shajtë duhet heqem. Shqip, non stop jemi me shpirtin, non stop jemi nërshoj. Ska nërshoj njerë në vit. Kisha, ska mundësi që dhe me pas nërshoj, pa njerë. E, mëra me analizoj që ka kom bë në. E, rëmoj në dërgjegjen. Të më thonë, mkati i papet. Kam bë mkati, pendu, mkati të ronë, drejtë të rëfim. Mkati të ronë nuk përnu në bashkësi. Në kem pas raste për shumë, në bashkësi në Flori, Lauri, në Prishtin, ku e kam theksu këtë dimenzion, një person, studente, ka përnu një mkati të ronë, adin, se sishte, kështë të bëha barta, në më ka deshë me intervenu, lutëm se shkandullohen tjerë. Shkandullohen, oh, shka ka bo kjo, nështë të kam bo mazi. Po shife mori s'ka ka bo, kjo ba, nga ka morë ftyrën krejt. Për këtë nërfim, për fundet që desen dhe aty nuk ka më përsejtje. Se duko morë me të keshë, në keshë vetëm rritet dhe shto të kënjëzit tjerë. Për këtë edhe është nërfimin kish, mjë sekretë dhe përfundon aty. Kur del, më së mërë më me të keshën, po në shkra bojmë për shërë. Në shkoj me rrfim, po është një praktikë për shemë në shtadhe jo e mirë. Pas rrfimit, me ndojmë, ma, në shtas më ka falë me këmë katë. Apet këthejmë kontenjerë me li bërlogun si hudhë. Apo do më lip diçka aty më li. Jo, mos u merr më me ata. Aja shka fal a fal, nëse ka mbet, ka mbet, ka mbet pasojat e mëkatit. Ka mbet plagët, traumat. Ajo është procedurë ku shërohen. Ato nuk shërohen këtë ndërthim, pa ata janë edhe lutje për shërimin e brendshëm. E kjo është ja vlen më marr me një rast që më marr në bashk, pra Zoti më shëroi të gjitha plagët që ne kanë shkaktuar të tjerë. Jo mirë citu për mendsh. Etap pas etape, duke fillu pi barkot nonës, pi kohës feminist, pi traumave, pi keshpërdojimeve dikush, akume dhe tjera, të jasil Jezut, jo që nuk e dinaj, por duke i shëru plak të shpirtit tonë, që ne kanë shkaktu tjirë të se vetë vetë e sonë. Kë pengesa po? Pengesa dytë është okultizmi. Mendojmë si o shako, kjo ismi e përmen, të morët me falë. Shumë njerëz, mirisht në Kosovë dhe këtë kështerë, unë një një numër të madh, nuk kanë lënë falltar, hoxhallar, pa shku, pa i drejtu aty në përkërkuar ndim. Edhe shoh si tash janë gjene shumë të keqe, jashtëzakonisht të keqe, në blokum për Krishtin, nuk pranojnë më shku në kishë, nuk pranojnë më jashtu priftin më rëfy, as me beku shtepin. Familjet e ty në më vjenë kështë lutën për ditë, o Jezus, si me depërtu ati mushkë, putë pja saj, se ka rrugë dole, dhe ata që janë më falë. Dukët shaka në fillim, por djalli ka shërptor të vetë dhe qëllimi ty në dikun më ndërhy, me paralizu, mes me shkun kish, mes më rëfy, mes më kongu, dhe mes me qenë pjestari kishës. Këto është pengesa e tyne. Mëkati tjetër, pengesa tjetër, është mëkati i mos pajtimit ose mos faljes. Nuk mundet shpirti shajt me vepru nëse unë jam kesh me dikan nga ju, ose në familje, ose këtë dhe qohë. Shpirti i shenjtë është shpirti i bashkësisë, o shpirti i dashurisë. Aty ku shpirti i shenjtë vetëm dashuri ka, vetëm njerëz duhet mi desht maksimalisht, jo mëkatin e ty në vetëm mi desht, dhe anëmisht mi desht më shumë për të di shenjtë. Për këtë arsye, është e nevojshme, është nevojshme me u pajtu ose me afal tjetit, më sperë nëzorë që të poshtë këtë, me afal tjetit fajet e gamin, se zakonisht dikush del që në kalenduës, kemi se në raportet mirë, ne duhet t'ja falim fajet e gabimet personit tjetit. Nëse nuk mundet dikush, mu i mullut bashk, ka pengesa për shumë, nuk mundet personit, se zakonisht bendin tonë, ndihet një far perë dhe mrena, një që dojnë të zotit, shpesh tojnë, a bre, ka me diçka këtës për mu i bre, nuk di me spigu as vetë, ma diçka një pengese këtu, nuk din as vetë qka është, që se normali se nuk e din, dhe zotje din, pa shfar pengese, kër vi mu lutë për ta, oh, zotje jam, falendet, kërish, të dua, zotë, kujtohet një studente, bashkësi në lutje, para lutje, ka qenë kjo, jo vas lutje, ka qenë, para pandemije, dhe pasi për e taj këtu, dhe ke me shpërthi sala, i të ujtu, oh, Jesus, ku e konë dhe i tani? Po, ku e konë ti, ku e konë ti, se Jezusi këtu e konë. Ashtu ishte në eufori, jo eufori, po ishte i prejkon. A di shku më thonë me prejk shpirti, s'ku e prejk një në tre, prejk me dorë, e jetën dorën tonë, prejk kokën, flokën, gjimtyrët, i prejkon, pi vetë vetës tonë, kur të prejk shpirti shajt, është kajtë një shka tjetër.
Nuk ka gjuhë njerëzore që mund të aspegoj këtë që kem të thonu ne, dhe i pa e përjetuaj. Kështu, kjo prekja shpirtit, shetë, ose zimja, a nuk është vetja tretë në gjumë, por ne e kemi mbyllu, se kë një kafez, ose se kë një pako, mbrena, dhe një lutin pa është mbyllën. Në qashtin, kër ne këto dimenzione i hapim, pendohem, rëthem edhe, hiri Zotit fillon me depërtu mena nesh, fillon me u aktivizu shpirtit shetë, Bëna personin, bëna besimtarit, me qenë aktiv, me qenë dinamik. Fjala dinamos është greqisht, është fjala shpirti është e përshkruar si dinamizëm, e fuqie jashtëzakonshëm. Këtu janë mrekullitë e shpirtit shenjtë. Shpirti shenjtë bën mrekulli pe fillimit. Në krijimin e botës bën mrekulli. Themelimin e kishtë bën mrekulli. Këtë janë të mrekulli. Dhe kisha është mrekulli e shpirtit shenjtë. Kisha nuk mund të jetë ndryshe. Së mund tjetë ndryshe kurse si post-karizmatike. Pse, gjdo sen kishur dhe dorat, kurse se nuk o morë me merita. Me dije, fitonat e në shkollë, fakultete fiton dije, në kejtë, në regullë, mirë, mirë, pa me dije, se rrenti me bo vetën të lumëtër. Së mund të bo është i lumëtër me dije. Të bënd të lumëtër, ajë si është i lumëtër. E kjo është Jezusi. Të bënd të lumëtër, ajë si omi Jezusi. Ajë ta si lumëtërin. Në nën tjetër, ne jemi baca të shpirtit shajt. E bajmë vetën tonë, katë shkojmë. Bajmë shpirtin shenjtë në vetën tonë, në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë tjetër, ajtë në bëjtë neve, po dhune e bajmë ata. Mune me mbyllë zemën më së më lutë. Mune në dhratën e gjumëve. Këti kemi lirin për mena. Por shpirtin shenjtë, mune e dhejnë lutjet mija, mraume ka di vonë, vinë do inspirimi e kështu, o, zotë, thamë, po, ku e gjitha këtë fatë? E ndi brenda shpirtit shenjtë, Shpirti tim, kjo duhet më bo. Nuk o se ndijet me vesh, njo me ushtim tjashtme, edhe jem shumë i sigur që atë pun duhet me kry. Mrekullia kjo, edhe shpesh e pjesë, edhe jo rogë, po shpesh e këto i prejte. Shpirti Zotit, një kam njëse një mujtit, Shpirti Zotit, Shpirti Shajt, u theqim, Shpirti Shajt, u theqim këta një, në ngëtë për ju shumë ko, u theqim këta njës, mos bojmë dishka njëzore, po ta bëjsh ti hynore. Pra, kjo është fuqia shpirtit shenjtë, karizmat e shpirtit shenjtë, pika të shkurta, pastaj dhurata tjera. Për shembull, a ka ndodhur dikush më lutë për jush për shërimin e dikujra? A është e ru? Lavdia Zotit. Ne edhe këtë duhet të bëjmë. Duhet të bëjmë. Jo vetëm shërimin fizik. Kjo është puna ma e vogël. Shkam duhet mu shëndeti fizik i mirë i fuqishëm e me qenë kriminelë. Po jo duhet të nëllë pakat njëri, sa e bënë kredi. Por shërimi i brendë shërë shpirtër është më rëndësishëm si shërimi fizik. Ska shërimi matë me qenë stabil, me qenë i gatshëm, me ndëgju Zotin, me qenë gatshëm me falë, me qenë me vlesu situatën botë, me vlesu situatën kishë, me vlesu në dirë në shpirtit shëjtë. Shka Zotit, ka o të nësjedhë Jezusi? Shka dënë Jezusi me ne me bo këto ditë këto? Shka dënë? Nuk e dim. Në bëjmë programe të ona, po dhe zhëtë, e, mirë, bukur, kajtë, mirë e keni bo, po më kom edhe dishka tjetër, edhe ma mirë, kam një siharis, një ambelsirë për ju. Shumica, para gjithë e projektojnë fëqinë e shpirtit shajtë si ambelsirën më të madhe. Pasit i pranojnë këto, është etapa tjetër. Kjo është etapa e pastrimit, etapa e dliris, etapa e gëzimit, të gjithë më në dimë bërësin e lutjes, o, zotë, kemi qenë ati më ka 70, tu përqafu, të dalë për isale, para me ndonim. Ne kemi qëndru, ka qenë të nërgjolej, kemi kërku leje për ti, në këtë bërësia ka kërku me qenë lutje të natën. Kamë lutë, o zërë, që kamë e bërë, si që atë e dojtu bërësin, mos për bërë, fa diska, fa skandales, diska, apo pëlqenu pejshit, a si pëlqenu a pëjftit e pëjsh dë noshin, dhe vazhdane, o, këtë, minizone, denë me njësë. Të e po entuziasmin e tyne, ta shka ka me dollu në penges, ta shaty, a besënë ja, po jo, një mjë ujë në salë, që shtu që ora 8, Deri në ora gjallu në gjasht nuk kem grit. As kam shku në djallë, shmoj, as në djallë. Kërë ka dalë me nxesi, u, zopë, ko me dalë të ashtë për i sale, për i të ishin me dalë për i sale. U, zopë, nuk përshkruat kjo. Unë e kam prejtodhë një, dy të rjenë Zagreb atje. Po zotë i deshte edhe në Prishtinë. Sa atje fillon levizë e karizmatike, po vazhdo në këto në Prishtinë, kërë mi shku në kishë, as njës ka shku në kishë, në shtepi, me thjetë me përshu. Tonë nora 11, aje mesho për men, shkaj ka ndodhë këta njës që në të knumë, ka së bukur, ka së fëqishëm. U shtëjke kori i mëzikur të knumë, me gjithë zemër.
Pa, mrekollia ko, ne kam pashku një artikull aty në Lëvizjen Shpresë, aty kam një mrekolli që ajo mësh nuk ka harru karrierë. Për këtë kur na lëviz shpirti shejt, do t'i lëviz edhe Juve. Po e shoh si koha po ecë, do të vazhdojmë me takime, pastaj kishim shumë me përfundu këtu për dëgjues të Radio Marisë Kosovës. Po ne kishim vazhdu pas një pauze, një 10-15 minuta, prapë në një lutje, kurse për dëgjues të Radio Marisë Kosovës, unë i dëshiroj takimet vërtet shpirtërore, i dëshiroj që ndezën e shpirtin shenjt këtu bashkë me valet e Radio Marisë Kosovës, dhe deri në takimin e radhës që fillojmë shumë shpejt, i përshëndes gjithë dëgjuesit e ne vazhdojmë pjesën meditative pas këtij takimi. Faleminderit shumë, zotri Det, për këto fjalë frymëzuese. Besojmë që kemi marrë mjaft shtytje, mjaft nxitje pozitive për me përjetue, me përgatit ashtu me thonë edhe zemrën tonë për ardhjën e shpirtit, fuqisë Zotit. Atëherë, të dashur vëllezër dhe motra, ju kujtoj që në orën 19 do ta kemi mbrëmësorën, gjithashtu do ta lusim së bashku, kurse në orën 21 e kemi adhurimin me çetushmin sakrament këtu në shejtorin e Zojës Sinagore në Letnicë. Gjithë jeni të mirëseardhur që së bashku ta lusim Zotin. Zotit, aleluja, aleluja, aleluja.